Përshëndetje shikues të nderuar të Radio Televizion Aldi, jemi emisionin në Fokus këtu në studion e televizionit Aldi. Ne sonte kemi një mysafire speciale e cila vjen pra nga Fondacioni Korabi me Selin në Zvicër. Ajo është Mariana Shpani, pra përfaqësuese e Fondacionit Korabi me pra përfaqësuese nga Zvicra, ndërkaq Selin e saj ka në Amerikë. Me broma zënja Shpani dhe mirë se erdhe në studion tonë. Me broma i nderuar. Mirë se u gjeta. Mund të na thonë se është hera parë që vini këtu në komunë Preshevës dhe si ju duk Presheva, si ka qenë mikpritja e preshevarëve nga ana juaj? Po, është hera parë që unë vi në Preshev. Gjithashtu kam vizituar edhe Medvegjën dhe Bujanosin. Më duk shumë bukur, mikpritje shumë e ngrohtë. Si ju duk, a ishte Preshev, Bujanos e Medvegjë si në televizion apo ishte krejtësisht ndryshe? Vërtet kishte shumë ndryshime. Unë mendoja ndryshe, por më doli më e bukur. Përmenda në fillim të emisionit, megjithëse se jeni mysafire pra për herë të parë këtu në studion e televizionit Aldi, a mund ta thoni se cila është qëllimi, cila është arsyeja e ardhjes suaj këtu në Preshev si përfaqësuese e Fondacionit Korabi? Dhe për fund, do të them për fillim, na mund ta thoni kush është Fondacioni Korabi, kur është themeluar, me qenë se është hera parë, pra komunë Preshevës nuk e din para për këtë fondacion? Po, Fondacioni Korabi është në seli në New York, të Amerikës, degën e kemi në Zvicër. Ai është themeluar gati 2 vjet, është i ri si fondacion, por ne kemi shtrirë degën në Zvicër dhe po mendojmë të shtrim degët e tjera në gjithë Europën. Çfarë është qëllimi i këtij Fondacioni Korabi? Çfarë arsye u lind ideja që të formohet ky fondacion? Ideja është shumë e qartë, sepse duke parë familjet e varfëra në Shqipëri, duke parë zhvillimin ekonomik atje, njerëzit cilët po vujnë, dhe ne kemi ndërmarrë një hap shumë të madh, një hap shumë të guximshëm. Me zonjën, me të nderuarën drejtoreshën tonë Lindita Semanjaku në New York, ne po organizojmë, ne po bëjmë mbledhje për të mbledhur sa më shumë fonde, sepse këtyre familjeve të ndihmojmë. Nuk janë pak. Për momentin ne kemi marrë 10 familje nga unë ku vi, nga qyteti Imamurasit. Ne po duam të ndihmojmë ato familje me çka është kush të ketë mundësi të ndihmojë dhe me çka është mundësia të ndihmojmë. Duke filluar që nga rrobat, ushqimet, pse jo, edhe duke finalizimin e misionit tonë duke ju rregulluar shtëpi. Misioni i Fondacionit Korabi është pak ndryshe nga fondacionet e tjera, sepse ne mendojmë edhe për të ardhmen. Nuk është çështja që ne t'i bëjmë ushqime dhe nuk zgjidhet kështu varfëria. Varfëria zgjidhet duke u luftuar nga rrënjët. Ne duke i krijuar mundësi punësimi këtyre njerëzve, ato të kenë mundësi vetë që ta krijojnë të ardhurat e tyre, që vetë jetën e vet ta kenë në dorë, sepse shtëpia nuk mohet me u ha. Natyrisht. A mund ta thoni zonja Shpani se cila është qëllimi i vizitës këtu në Preshev, Bujanos dhe Medvegjë? A mund ta thoni çfarë arsye keni ardhur tek ne? Po, patjetër. Qëllimi i parë është bashkëpunimi me Fondin Humanitar të Kosovës Lindore. Ne bashkë me Zotin Xhelal po bëjmë bashkëpunim. Fal Zotit Xhelal ku kemi gjetë mbështetjen maksimale, si morale, si idet, gjithçka ai na ka përkrahur. Duke parë edhe gjendjen e këtyre familjeve, por edhe qëllimin e mirë pse ne dy, fondacioni ynë dhe Fondi Humanitar i Kosovës Lindore, ne jemi, ne po duam të bëjmë mirë, po duam të bëjmë mirë pa interesa vetjake. Edhe unë po kam ardhur këtu për një bashkëpunim me Fondin Humanitar të Kosovës Lindore, por edhe me pa projektin për 100 shtëpi. Sepse ky projekt na ka befasu në fillim kur e kemi mëgju, është një ambicie shumë e madhe, një sipërmarrje jashtëzakonshme nga njerëzit qytetar ose avdedashës. Pra, dhe ne të njëjtën gjë duam ta realizojmë në Shqipëri. 100 shtëpi për 100 familje. 100 familje të ndryshohet jeta. Dhe unë
kam pa me zotin Xhelal, me të kryesisë së Fondit Humanitar të Kosovës Lindore, kemi shku në shtëpiat ku janë ndërtu, vërtet kam ngelur e mahnitur, kur pash që ka shumë punë që ishte ba, u frymëzova unë si përfaqësuese e Fondacionit Korabi në Zvicër, por gjithashtu gjithçka që unë kam pa, çdo bisedim që kemi bë do të përcjellet edhe në Amerikë. Dhe kjo, domethënë, na lind frymëzimi dhe bashkëpunimi më i thellë ndërmjet dy Fondit Humanitar të Kosovës Lindore dhe Fondacionit Korabi. Vërtet, unë po di që ka shumë punë. Ka shumë punë, por ne nuk e qynë të pamundur. Asgjë nuk është e pamundur. Mund të jetë e vështirë, po jo e pamundur. Meqense përmendën pra për ndërtimin e çnshtëpive, projekt gjigant për Lugin Preshevë nga Fondi Humanitar. A mendoni se me ndërtimin e çnshtëpive ndalohet shpërngulja e shqiptarëve dhe zgjidhet problemi i varfërisë, ku dihet përveç se familjet që nuk kanë kulën mbi kokë, nuk kanë edhe çfarë të ngrënë pra, mezi se sigurojnë kafshatën e gojës. Dhe mendoni se me ndërtimin e shtëpive zgjidhet problemi? Jo, absolutisht, ajo zgjidhet një problem, një ndër problemet. Problem është zhvillimi ekonomik. Unë po dëgjoja idetë e zotit Xhelal, punën që po bën zoti Xhelal me kryesinë e Fondit Humanitar, vërtet i përgëzoj, nuk kam fjalë për to. Sepse po bëhet, po mendohet thellë ku është rrënja e varfërisë. Rrënja e varfërisë është tek punësimi. Njerëzit po patën punësim, ja dalin vetë në barë. Nuk ka nevojë që unë t'i japi ai tjetri t'i jep. Jo, duke i kryer mundësi punësimi njerëzve. Këtyre njerëzve, këto nuk kanë nevojë që të shpërngulen. Dhe pse jo, duke u kriju ka shumë vende pune dhe paga të larta, njerëz tjerë mund t'i shisni ju në Preshevë, njerëz tjerë mund të vinë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Malezi, të punojnë këtu. Dhe pse jo, dhe Presheva, Bujanovci dhe Medvegja nuk do të bëhen më vene që largohen njerëzit, po vinë njerëzit, zhvillohet jetë e mirë, zhvillohet një jetë e mirë me gjitha kuptimet e fjalës. A mund të na thoni se Fondacioni pra Korabi keni bërë vizitat në Shqipëri, keni vizituar familjet të varfra, a mund na përshkruani këtë ngjarje? Po, unë vetë personalisht kam vizitu çdo familje të varfër, për momentin 10 familje po i kemi si projekt, si plan. Personalisht unë vetë në fillim kam shku tek çdo familje e varfër. Kam bisedu me antarët, me çdo antar të familjes dhe vërtet shikohet nevoja, shikohet dëshira, shikohet ajo lutja e këtyre njerëzve, sepse këto njerëz nuk kanë mundësi punësimi, nuk kanë mundësi si ta çojnë jetën përpara. Ato na shikojnë ne si shpresë, na shikojnë ne si dritë, si pishtar që atyre mund të ndryshohet jeta. E çka më së shumë të ndihmoni familjeve me nevojë? Për çka më së shumë ti ka nevojë ata? Ato kanë nevojë për shumë gjëra, duke filluar që nga materialet e shtëpisë, frigorifer mund të kenë sobë, nuk mund të kenë sobë ose mobilje, shumë gjëra tjera, por fëmijët mund të kenë fëmijë që po shkollohen, nuk kanë mjete për t'i çuar në shkollë, nuk kanë çanta, s'kan libra, nuk kanë fletore. Kjo është shumë e vështirë, sepse nëse nuk ke punë, asgjë nuk e ke. Dhe këto kanë rënë në atë nivelin që ato nuk kanë asgjë. Mund të ketë shtëpia ose familjar që jetojnë në shtëpi me qira, pra nuk kanë kërkun në asnjë vend shtëpi të vetën. Dhe kur i thot për shembull pronari, nuk mund të ketë lek mi paguaj dhe pronari mund t'i thot dil sot në shtëpi. Po, ato nesër janë jashtë. Edhe vërtet është shumë e dhimbshme. Unë jam prek. Kemi plot shoh përmes mediave se në Shqipëri në disa vende rurale ka fëmijë ku punojnë dhe punë krau, pra. Punojnë në punë të rënda fizike, punë të rriturve. Si shihni ju këtë dikuri ku fëmijët nuk shkojnë në shkollë, po bëjnë punë krau, pra. Unë e shikoj një ndër dikurit më negative, sepse këto fëmijë le që po bëjnë punë krahu, por ju mohohen shumë të drejta. Ju mohohet e drejta për të arsimu.
dhe arsimi është e ardhmja e brezit. Këto fëmijë po lind të ardhmen e vet që të ndihmojnë familjen. Dhe unë kam pas shumë raste që unë i kam vizitu, unë i kam prek të raste nga afër ku fëmijët nuk po doshin me shku në shkollë, sepse nuk kishin libra fletore, edhe ato shkoshin, dilshin, vjedhshin hekurishte, edhe çfarë mund të bësh me ato pare, sepse ato janë shumë pak pare dhe ato kanë për blej ushqim. Edhe sikur ato, për shembull, që ti blejnë libra, po ato nuk i blejnë libra. Ato ushqim i blejnë për veten, familjen, sepse do të ushqihen. Dhe është një fenomen jashtëzakonisht negativ. Fondacioni Korabi kërkon dhe do të kërkoj me çdo kush që të respektohen të drejtat e fëmijëve, sepse ky është mos respektimi i drejtave të fëmijëve, por edhe nga shtetit. Me shtetin ne do ta ngrijmë zërin shumë. Ne në shtetit do t'ja ngrijmë zërin edhe duke e paraqit këto fëmijë janë fëmijët e vëllezërve e motrave tona, duke marrë nga koncepti shpirtëror. Pastaj prindrit e këtyre janë në shtetet e tu, dhe ato politikan, qeveritar, ato që kanë në dorë bashkinë, komunën. Çfarë bani ju për këto fëmijë? Çfarë? Mendoj se familjet e varfëra e shpresa vetme për të ndihmuar jo vetëm organizatat jo qeveritare. Shpresa vetme, por unë mendoj që shteti i ka në dorë gjitha. Por dëshira dhe nuk mund të them mundësia, po dëshira e tij. Dëshira e tij ose pa dëshira e kalon në këtë gjendje. Tash ne në diasporë po duhem mu mbledh krejt, ne mu organizu që këto fëmijë t'i ndihmojnë. Ku këto fëmijë nuk është se nuk kanë shtet. Ka shtet, Shqipëria është shtet, por këto fëmijë janë prapë në rrugë. Këto fëmijë janë prapë kanaleve duke mbledh hekurishte. Pse? Pse i gjendje e tillë? Pra, ju lutem, ne do t'i bëjmë thirrje shtetit, sa më të larta shtetërore, që do të veprojmë, jemi në kohë të veprojmë. Asgjë nuk është e pamundur. Shumë vështirë, gjithçka, asgjë nuk është e lehtë. Po me punë arrihet, me dëshirë, me vullnet të mirë. Meqenëse se përmendet se që 2 vite është se funksionuar i Fondacioni Korabi, a më thoni që janë sukseset më të rëndësishme për shikuesit tanë të shohin se cilit kanë arritur deri më tani? Përveç degës që e kemi bërë në Zvicër, ne po mundohemi të organizojmë shumë mbrëmje me biznesmen, po marrim kontakte biznesmen të ndryshëm në shtete të ndryshme, po krijojmë kontaktet në Shqipëri, tash 13 e vullnetarëve tonë në çdo plan ku ka shqiptar, sepse ne nuk përfaqësojmë vetëm Shqipërinë, edhe Kosovën. Për ata desha të pyes, a vetëm për shqiptarët e Shqipërisë ndihmon apo gjithë shqiptarët e Trojës ku jetojnë? Jo, gjithë shqiptarët e Shqipërisë etnike. Ne e kemi idenë, e kemi qëllimin që çdo shqiptar është i uni. Ne nuk mund të bëjmë dallime, vetëm se vullnetarët tonë po krijojnë grupe vullnetarësh. Grupi i vullnetarëve të parë është në Bern. Ato po punojnë fort atje të mbledhin materiale për shtëpi, rroba, ato ndihmat urgjente, sepse ne nuk mund të fillojmë nga zhëja duke arke aja, por ne fillojmë nga aja duke shku ke zhëja. Ne do të ndihmu këto me ndihmat urgjente, pastaj të bëjmë planin për shtëpi, sepse një shtëpi është projekt shumë i madh. Është don kosto, don punë sinqert nga gjithë organizatorët e fondacionit tonë. Si po mund të menaxhoni gjithë këto, meqenëse ka mjaft mjete të mjaft që duhet për atë të në terren të dalin, të jepni ushqime, të furnizoni me gjëra të ndryshme familjarët, si po mund të arritni gjithë këto?
ne kemi njerëz që po na ndihmojnë, që nga Zvicra dhe vullnetarë në Shqipëri. Ne po mundohemi tani kemi plane duke prur mallra nga Zvicra në Shqipëri, duke i mbledh ato një kamion, 2 kamiona, por në sajt gjithmonë të vullnetarëve, njerëzve qëllim mirë të Fondacionit Korabi, sepse ne ecim me një moto, nuk është punojmë me zemër, ne punojmë me zemër, punojmë me qëllimin e mirë dhe duke mendu për tjerit. Jeta më e bukur është mendosh edhe për tjerit. Meqense përmend më herët, ndihmoni vetëm familjet në ekstrem që janë tani për tani, apo edhe familjet që në kushtet pak ndoshta më të mira. Meqense kam fletor pra gjithë ato faqen tuaj se pashë familjet më ekstreme, por që nuk ka kulën mbi kokë, mezi kalojnë edhe natën atë shtëpi rromuj që të ta quaj. Ne fillimisht kemi filluar nga familjet më ekstreme, nga ato që kanë më shumë nevojë për ndihmën tonë, për ndihmën e gjithë atyre. Kjo familje, këtu jetojnë tre familje në këtë vend. Jetojnë 6 fëmijë këto. Pra, gjithkujt mund t'i bëj përshtypje i pamje e tillë. Gjithkush kërkoj që ta vendosi veten në pozicionin e këtyre. Sepse është shumë vështirë që është gati e pamundur që tash në këto kushte. Dhe duke filluar nga këto familje dhe duke përfunduar sepse ky vend dhe këto familje duan të ndërtojë shtëpia nga fillimi. Por ka dhe familje tjera që janë të varfra, por që kanë shtëpi dhe shtëpia ka nevojë për rekonstruksion. Dhe ato, domethënë, edhe këtë kategori të familjeve ne e kemi marrë, por kemi prek edhe familje që kanë fëmijë të smur, kemi prek familje që janë invalid, nga gjitha kategoritë e familjeve i kemi prek. Por sidomos dhe fokusi jon është tek familjet ekstremisht të varfra dhe krijimin e mundësive atyre që të ardhurat vetë t'i krijojnë. Për shembull, kjo familje jeton në qytet, afër qytetit, shumë afër qytetit. Dhe kjo nuk ka mundësi, nuk ka tokë. Këto nuk kanë mundësi tjetër për t'i siguruar të ardhurat. Por mendimi ynë, ne kemi bërë një plan këtyre familjeve që ne t'i hapim një dyqan me artikuj që janë të përditshëm, që kanë më shumë treg, që këto ta menaxhojnë vetë. Në sajt shtëpisë, pse jo t'i krijojmë mundësit, sepse shtëpia vërtet mund ta kesh shtëpinë, por kur nuk ke bukë, atëherë e njëjta varfëria është, vetëm se i problem më pak. Shikoni ju kriteret të familjeve, i seleksiononi mbas kritereve që duhet t'i plotësojnë për të ndihmuar në ndihmë, apo vetëm kush ka nevojë ndihmon, nuk ka kritere këtu? Për momentin unë kam marrë 10 familje të qytetit tim, siç që thash më përpara. Edhe unë i kam përzgjedhur të familje që kanë nevojë, vërtet kanë nevojë për ndihmë. Pasi lloj kriteri, domethënë të caktuar. Mund të ketë familje që ka fëmijë të smur, por që nuk janë punë asnjëri prej familjarëve. Pra mund të jetojnë me asistencë, shkon aty 38.000 lekë ose 25 euro në muaj. Me 25 euro 5 vet nuk munden me bë asgjë përveç se mielin me blet. Është vërtet situatë shumë e rëndë. Situatë shumë e rëndë se gjithkujt i bëj përshtypje. Çdo kush që ka zemër, që ndihet shqiptar, çdo kush të kontriboj, të ndihmoj, të ndërgjegjësohet, edhe duhet t'i thoj vetes, vërtet unë jetoj në këto kushte, po ka njerëz që jetojnë shumë keq, vujnë. Dhe për këtë qëllimi i fondacionit ton, i njerëzve ton, krejt ne punojmë me zemër në fillimisht, duke mendu, duke pozicionu veten ton në vend tyre.
Meqense Selia është pranë në Bern të Zvicrës, apo na thonë se sa është kontributi shqiptarëve në ata ku ditë se vinë në gjitha trojët nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Lugina e Preshevës, sa janë të interesuar që të kontribuojnë nga Fondacioni Korabi. Ku ditë se kemi organizata mjaft organizata qeveritare, humanitare që dalin në ndihmë pra gjithë familje me nevojë. Janë të interesuar, nuk mund të them që nuk janë të interesuar. Populli shqiptar është zemër mirë, kontribon, ndihmon, sidomos ato që jetojnë jashtë, diaspora. Diaspora ka atë dashurinë më të madhe. Dhe ne po mbyllim me ndihmën e Zotit marrëveshje të rëndësishme. Një marrëveshje më e rëndësishme është me Fondin Humanitar të Kosovës Lindore, me gjithë këto njerëz që na kanë dhënë ndihmë shumë të madhe për ne. Sepse ne po e fillojmë nga fillimi, por me ndihmën e Zotit me baza të forta dhe me besim tek njerëzit, me transparencë. Ne gjithçka e kemi me transparencë. Nëse një donator dhuron kaq milion lek, ne me transparencë më të madhe, me foto, me video, me gjithçka, ne i japim faturat ku shkon parat e tuaja. Sepse ne nuk punojmë për para aty, ne punojmë me ndjenjë punojmë. Dhe është keqpërdorimi i këtyre fondeve çon në drejtime të gabuara. Dhe falenderojmë Zotin, falenderojmë gjithë ato që po punojnë me ne, që janë kaq transparent, janë kaq njerëz besueshëm dhe punojnë pa interesa. Kjo është e rëndësishme, sepse kur futet interesi në fondacion, kur futet interesi në fond, atëherë ne nuk kemi fond, po marrim parë dhe parat e këtyre. Ne po punojmë për këto. A mendoni se gjithë ata shqiptarë që jetojnë në Evropë dhe në Amerikën e Largët që duhet të investojnë në vendin e tyre, në vendlinjen e tyre, jo të vinë të huaj qoftë anglez apo francez, vinë dhe të investojnë në vendin tonë? Unë mendoj që duhet vinë çdo kategori e diasporës, sepse nuk samon vetëm biznesmen, duhet vinë edhe rinia. Rinia vetëm ne mund ta bëjmë ndryshimin. Ne mund t'i sjellim idetë. Ne mund ta bëjmë punën. Pse jo, biznesmen shqiptar të kontribojnë këtu për Preshevën, Medvegjen, Bojanovsin, Shqipërinë, Kosovën, sepse kontributi i tyre për to ka vlerë. Për këto njerëz që jetojnë këto, ka vlerë, sepse krijon mundësi punësimi, krijon jetesë më e mirë. Dhe sa të investojnë ato në shtetet huaja, ku punësojnë njerëz të huaj, ku rrisin ekonominë e një shteti të huaj. Pse jo, mos ta bëjmë vendin tonë shtet me ekonomi që po lulëzon, që po zhvillohet gjithmonë më shumë. Përmendet bashkëpunimi me Fondin Humanitar pra të Xhelal Mehmetit. Mendoni se në të ardhmen si Fondacion Korabi të merrni modelin e ndërtimit pranishëm shtëpive dhe ju të filloni të së ndërtuari shtëpi për familje me nevojë në Shqipëri apo në vende të tjera? Patjetër. Unë me çapash edhe këto që kam pa këtë eksperiencë të jashtëzakonshme që unë kam përjetu këtu, dhe modelin e punës së Zotit Xhelal Mehmeti, unë do t'ja përcjell Fondacionit Korabi dhe do të marrim modelin e tyre, modelin duke filluar që nga modeli i punës që ato bëjnë, sepse bëjnë punë shumë të madhe, kanë njerëz, kanë një staf të jashtëzakonshëm, cilën unë vërtet jam mahnit me punën e tyre, me sinqeritetin e tyre që e bonin këtë punë, me koordinimin e gjanave që ato i organizoshin. Pra këtë model ne do ta përcjellim edhe tek fondacioni jonë, edhe me bashkëpunimin dhe ndihmën edhe të Zotit Xhelal Mehmeti, se cilit ne na ka dhënë një mbështetje të pakufizuar. Tyre pse jo bëjmë bashkëpunime, shkëmbim idesh, por edhe ne marrim modelin e tyre të punimit dhe për të arrit ta bëjmë këtë punë, po sa më mirë tjetë e mundshme.
Përveç bashkëpunimit që përmendet me zërin Xhelal Mehmeti, Fondit Humanitar Kosovës Lindore, keni bashkëpunim me organizata të tjera humanitare, bashkëpunoni mes veti apo ndoshta për momentin kemi shumë marrëveshje që po diskutohen. Se jo edhe marrëveshje me fonde ose që e kanë zvicerianët, njerëz biznesmen ose fonde që janë kriju nga biznesmen zvicrës, gjerman, pse jo, nga Austria. Ne po punojmë, po i shfrytëzojmë gjitha mundësit, po i shfrytëzojmë gjitha kontaktet, edhe atje në Amerikë, edhe këtu në Shqipëri, duke kontaktu dhe duke bë marrëveshje me çdo organizat që ka qëllimin ton dhe e ka punën e sinqertë. Dhe vetëm për këtë ne na ka shty që të bashkëpunojmë me zotin Xhelal Mehmeti. Për ata bëna pyetjen se mos të shohin pra organizatat jo qeveritare konkurrencë në mes veti, ku di se njëjtët programe i kanë dhe njëjtët qëllime për të dalë në ndihmë. Për atë arsye desha të them sa duan të jenë të unifikuar të gjithë së bashku që të kenë një qëllim, pra të gjithë së bashku ku di se i lidhë njëjti program, pra i njëjti për ndihmë familje me nevojë. Jo, ato nuk kanë nevojë që na ndjejnë ne konkurrent. Ato mund na ndjejnë ne bashkëpunëtor. Bashkëpunëtor që ne t'i shkëmbejmë idet, ne ta ndihmojmë njëri tjetrin, sepse ne po punojmë për këtë popull. Ne jemi gjithë shqiptarë. Pa marrë parasysh nga Shqipëria e madhe, nga Kosova, ose Presheva, Bujanosi, Medvegja, ne krejt jemi shqiptarë. Ne kemi i gjatë dhe ne duhet i ndalim ndihmë. Për shembull, shqiptarët e Preshevës, nëse ne kemi i problem, ne kemi diçka, pse jo na dalin ndihmë dhe ne t'ju dalim atyre ndihmë, sepse vetëm kështu mund krijohen bashkëpunimi, sepse duke shkuar konkurrencë, fondacionet, konkurrencë, fondet, atëherë qohet shkatrim, jo ndihmë. Për ata desha të se mos uniteti në mes veti dëmton edhe vetë qytetarët, pra ndikon tek popullata. Po, ndikon drejt për drejt në popullat, sepse ne po duam që të bashkëpunojmë, po me fonde, me njerëz qëllim mirë, që nuk e keq përdorin detyrën. Nuk e keq përdorin atë fond që jepet nga një biznesmen, jepet nga një shoqatë ndryshme që të keq përdoret për interesa personale të njerëzve të ndryshëm. Po ashtu përmendet se si fondacion Korabi do të dalin ndihmë edhe në Kosovë, në Lugin Preshevë, Maqedoni. Keni vizituar Kosovën, keni parë meqense në Kosovë mbas luftës ka mjaft familje të varfërva që me sigurojnë për kafshatën e gojës dhe nuk kam kulën mbi kokë. Po, unë kam qenë në Kosovë, unë kam vizitu. Familje, jo shumë familje, sepse e kemi pas përqendrimin në Shqipëri e para, por mendimi jon, misioni jon, është që t'i prekim çdo vis shqiptar. Dhe unë personalisht kam vizitu disa familje në Kosovë, jo shumë, por mendimin e Zotit, mendimin e gjithë njerëzve qëllim mirë, duke punu sa më shumë, t'i vim ndihmë popullit Kosovës, popullit shqiptar të Malezi, popullit shqiptar të Maqedonisë dhe popullit shqiptar këtu në Preshevë, Bujanos dhe Medvegj. A më dhe thoni se cilet janë arsyet e fondacionit tuaj për të ardhur në ndihmë fëmijëve të varfër për shkollim, pra? Cila është ndihma për fëmijët për cilët ka nevojë pra për shkollim? Fondacioni Korabi i jep shumë rëndësi fëmijëve. Fëmijët janë e ardhmja e Shqipërisë, e ardhmja e këtë botës. Dhe shkollimi është baza e tyre, baza e jetës, themeli i jetës, por është edhe mundësia për dal nga varfëria. Ne shikojmë si rrugëzidhje arsimin, që këto fëmijë të arsimohen. Ne po mundohemi të ndihmojmë ato me mjete shkollore, si fletore, lapsa, libra, çanta, veshmbathje, këpucë, por edhe me tarifat e shkollës dhe të transportit. Kjo është shumë e rëndësishme. Por diçka tjetër, këto fëmijë kanë nevojë për shëndetësi, për që të kontrollohen.
fëmijët në nevojë janë ato që preken më shumë nga sëmundjet, kanë nevojë më shumë për ilaçe. Dhe ne duke bashkëpunuar me klinika të ndryshme, me mjek të ndryshme, që ato të kenë mundësi që të vizitohen Çdo shtëpi. po që vizitohen rregullisht dhe të kenë një zhvillim të mirë të shëndetit të tyre. Për ato që të pyes se si fondacion pra Kurabi, a mendoni se duhet të ardhmen të keni planin të formoni një ekip pra shëndetësor, një motër medicinale apo diçka tjetër që të shkojnë nëpër shtëpi dhe të vizitojnë çdo familje pra me nevojë, jo vetëm fëmijët, po edhe kategori pleq dhe të ndryshëm. Pse jo me që ta bëjmë, është ide shumë e mirë, por ne në fillim ne po kontaktojmë me dentista, me mjek, me qendra ambulance ose ndihma e parë që këto fëmijë të kenë një vizitë të rregullt dhe zhvillimi i tyre të jetë normal, të jetë i mirë. Meqenëse se familjet pra me nevojë ato me kushtet ekstreme përballen pra siç e përmendet vazhdimisht gjatë këtij emisioni me sigurojnë pra kafshatën e gojës pa ulën mbi kokë, ka të tillë që familjave i fshkilet për të drejtat e tyre pra, i mohon të drejtat e tyre, i mohohet e drejta për shkollim, pra sidomos vajzave po flas për disa vende malore, për disa vende rurale që në Shqipëri. Po ka ju mohohet e drejta e para nga mentaliteti, ndoshta edhe nga mundësia ekonomike për t'i çuar në shkollë. Sepse në Malsi Shqipëria ka shumë zona rurale, ka shumë zona malore, ka shumë zona fshatrave të thellë që e kanë me orë, 1 orë, 2 orë për shkuar në shkollë. Ato nuk kanë fare që ta financojnë fëmijën e tyre për rrugën. Ndoshta po nuk ka për librat. Edhe jo më për rrugën, sepse rruga vjen e dyta. Librat, mjetet, po si pate mjetet, shkolla kërkon kosto. Edhe po s'pate mundësi, ato nuk shkollohen. Ka shumë raste, nuk është vetëm një rast. Ka shumë raste të familjeve të varfra që fëmijët nuk i shkollojnë, sidomos vajzat, sepse djemt në që si shkollojnë, ato e përdorin mundësi që t'i punësojnë ato. Sado i vogël të jetë 14-15 vjeç. Por ato jo që s'duan të shkollojnë, jo që nuk e duan arsimin, po mundësi nuk kanë zgjedhje tjetër. Dhe shpon me qenë se erdhe në fund të këtij emisioni për mesazh juaj për fund gjithë shikuesve të televizionit Ardi, këtu në Ligin Preshevës, cili do të jetë mesazhi juaj? Ju falenderoj, në fillim ju falenderoj për mikpritjen aq të ngrohtë që më keni bërë, gjithë falenderoj Fondin Humanitar të Kosovës Lindore për gjithë mbështetjen që po na japin. Shpresoj të vi shpesh në Preshevë, Buenos dhe Medvejsh të vizitoj shpesh, sepse më kanë lënë një përshtypje, më kanë lënë një dashuri shumë të madhe. Dhe njerë faleminderit që ishe pjesë e këtij emisioni, të dëshirojmë sukses dhe punë të mbarë. Faleminderit, edhe unë ju falenderoj edhe ju uroj sukseset më të ishme. Faleminderit. Nderuar shikues, erdhëm në fund të këtij emisioni ku me mua mysafir speciale ishte Mariana Shpani, pra përfaqësuese e Fondacionit Kurabi me seli në Zvicër. Ju falenderoj për momentin natën e mirë, ju vazhdoni më tej të qëndroni me programet e televizionit Ardi.